17 vjeçari që aksidentoi për vdekje dy turist italian në Sarand, do të shkojë në qeli direkt pas trajtimit për plagët e mara në aksidentin tragjik. Adoleshenti u njeh me masën e sigurisë në një seancë që u mbajt në ambientet e spitalit të Sarandës, ku ai ndodhet në kujdes shëndetësor. Avokati kërkoi një masë më të lehtë sigurie me argumentin se është imitur student dhe se ngjarja e ka traumatizuar e duhet të qëndrojë pranë familjes, por argumentet e parashtruara nga mbrojtësi ligjor i adoleshentit nuk u morën parasysh nga togat e zeza që caktuan arrest me burg pa fat. Ndaj 17 vjeçarit janë ngritur akuzat për shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor me pastaj vdekjen dhe drejtimi automjeteve në mënyrë të parregullt. Aksidenti ku humbën jetën dy turistët italian ndodhi orët e para të së entes në rrugën Ksamil Sarand. Domenico Grito, 24 vjeç, dhe Vincenzo Tiziano, 32 vjeç, i cili kishte festuar ditëlindjen me pushimin në Shqipëri, po udhëtonin me një motor ku u goditën nga makina që drejtohej nga adoleshenti pa leje drejtimi. Pas ngjarjes së rënë, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit pezulloi nga detyra shefin e rrugores në Sarand dhe kërkoi hetim për të gjithë zinxhirin komandues të sektorit të policisë rrugore në drejtorinë vendore të policisë Vlorë.